Po, si që sheni, jemi duke përgatitur prej ditës parë, edhe jemi me faqë që kemi lojtarë që janë formë, kështu që besoj që nuk është një grupi lejtë, po kemi gjasat mlaje. Unë e shoqë gjasat mlaje, edhe po vetëm nuk është një fjalë, du të abëmë edhe me punë, mrenda fushës edhe po ashtu jashtë fushës, po besoj që kemi kualitet të kalojmë këtë grupin, të azojmë pozitet të parë ose vendin e dytë, por me kualifiku direkt, kështu që me përkrahin e tifozve ton, me përkrahin e shtetit ton, edhe me shoktemi që jemi këtu mrena fushës, besoj që do të arrim qëllimin dhe ta bëjmë historin bashkë. Po që do thash edhe në fillim se jemi me formë të mirë, me të vërtet jemi lojtarë, kemi shumica lojtarëve janë që luin, kanë shumë minutazhe dhe janë në formë shkëlqyshëm, kështu që besoj që kam u dalu edhe prej lojës parë, mrena kur futemi. Unë besoj që futbolli normal që vjen edhe pak fat, po do shkojmë në Izrael, kështu që besoj që është me Zvicrën dy kundërshtarët kryesor që janë më të fortë në grup edhe që parashikohet që do ta kalojnë grupin, po na do shkojmë aty me vë surprizën. Surprizën e kanë fjalën për media, për neve se nëse fitojmë aty nuk është surprizë, na po shkojmë për fitore. Kështu që me fillu në barë kualifikimet edhe me këtë kualitet që kemi, unë po thonë besoj që deri fund nëse vazhdojmë qështu, me dhërtet do arim diçka që kemi prit për shumë vite. Edhe neve nga ka marrë madhe si lojtarë, do me thonë për tifos të ndardan, që na përkrahin anë mban botës, pa ma në parasysh ku jena na, unë vetëm do që ta kenë durim ata edhe të na përkrahin si gjithmonë. Unë priti shumë, besoj që i kena mundësit shumë të mira, e kena ekipën shumë e fort, e shpesoj që kena me arrit maksimum. Atmosfera është fantastik, besoj që jena shumë i knaqëm me konë këtu, e shpesoj që muna me kazu vete për vendin tonë. Priti shumë një ndeshje shumë e mirë, besoj që muna me fitu ndeshjen, se e kena kvalitetin me fitu lojnë. Mi falen të rajt të gjithve që përna përkrajnë krejtve. Shpesoj që mundëm ju pru pikat në Kosovë.